shpjegim shtetërus për mënyrën se si do të marrim leje daljen dhe për mënyrën se si do të lëvizim nga e hëna. Sqaroj edhe diçka tjetër që këtu përjashtohen ata cilët shkojnë në punë. Për ata cilët shkojnë në punë dhe që e kanë autorizimin vazhdon njësoj, nuk ka ndryshim. Pra, kjo është leje dalje për pazar, nuk është leje dalje për në punë. Leje dalje për në punë ka autorizimin e vetë të veçantë, siç ka autorizimin e vetë të veçantë edhe leja e qarkullimit. Okej. Linda të lutem. Faleminderit kryeministar. Fatë teknologjisë në rrisin sigurin dhe garantojnë jetën e qytetarëve. Përmes shërbimit të Jelbena do të bëjmë të mundur transparencë të plotë dhe disiplinimi të lëvizjes së qytetarëve. Do të mundsojmë më pak të dalla dhe më shumë jetë të mbrojtura. Përdorimi i shërbimit është shumë i thjeshtë, mund të ndalë me një ekrani. Në portalin Jelbena shërbimi do të jetë i pari në shërbimet e familjes dhe quhet thjesht leje për dalje. Për shkruar shërbimi, me përdor, ne do kemi të mundur që të përcaktojmë ditën për të cilën e duam lejen e daljes. Unë po zgjedh 30 marsin, me vazhdo, kaloj në hapin tjetër të shërbimit. Më mundsohet certifikata me familjare, ku vetëm një prej pjesëtarëve të familjes mund të aplikojë për leje, e cila do të ketë orën e duhur, do të ketë edhe kozgjatje vetëm një orë. Kozjet vetëm time është fasha orare lejuar, që është 5 deri në 1, kozjet orën 8. Mund të përcaktojë numrin tim të telefonit ose jo. Leja do të shkojë në email, në akauntin e portalit Jelbena, do të vi vetë SMS nëse i shkruaj numrin e telefonit. Duke zgjedhur këto, ka mundësi që të finalizoj aplikimin. Merrni mesazhin që leja regjistruar me sukses, ju do të merrni një email ose një SMS konfirmimi. Ndërkohë ka ardhur në celular edhe emaili dhe SMS-ja për lehtësi, duke qenë se e kanë të ndarë në ekrani. SMS-ja do duket e tillë. Është e lëshuar nga përgjigjeshi, ka një QR code, ka të dhënat personale të aplikimit edhe datën edhe orën me email. Pra, siç e shikoni është, falni Linda, siç e shikoni është një leje automatike. Në momentin që ti aplikon, me njëherë leja të shfaqet në telefonin tënd. Dhe e njëjta gjë vlen dhe për telefonat që nuk janë smart, por në rastin e tyre kozgjatja apo jo Linda është më e madhe. Në rastin kur skanohet QR kodi, dalin të dhënat e aplikimit, pra nëse policët në patrullim duan të saktësojnë, mund të skanojnë QR kodin dhe gjithçka është e thjeshtë. Jo, po flas për ata që nuk kanë aplikacion, nuk kanë smartphone. Po, për ata që nuk kanë smartphone, do të kemi që nga dita një procedurë shumë të thjeshtë dhe ajo, por siç e tha kryeministri, aplikimi bëhet sot për një meratim pas 24 orëve, do të jetë një numër i shkurtër ose short number 55155. SMS-ja do të dërgohet një lloj si bëjmë SMS-on për leje parkimi, numri i kartës identitetit, vend bosh dhe ora, duke qenë se gjithmonë aplikimi është për leje në ditën e nesërme. Mbas meratimit, edhe SMS-ja vjen automatikisht në celularin atyre që nuk kanë smartphone dhe mund të kontrollohet pastaj nga policia. Qartë, pra ata që nuk disponojnë një kompjuter apo nuk disponojnë një smartphone dhe që kanë një telefon të zakonshëm, të marrin masa nesër për të bërë shpenzimet e nevojshme, sepse ditën e hënë nuk do mund të qarkullojnë dot në rast se procedura nuk e lejon. Që do thot nuk e lejon procedura pasi nuk kanë mundësi të marrin lejen automatike. Si do qoftë, ne përbunojmë me kompanitë celulare dhe po që se do t'jetë
e mundur që kjo procedurë të konsolidohet dhe të jetë gati për ditën e nesërme, atëherë patjetër që kjo do lehtësoj ditën e hënë për ata që kanë një telefon të zakonshëm. Dua të sqaroj këtu se pensionistëve nuk do t'u jepet leje. Pra, pensionistët nuk mund do të aplikojnë në këtë sistem sepse përgjigjja do të jetë negative. Përgjigjja do të jetë negative sepse pensionistët do të qëndrojnë në shtëpi. Dhe për ata që janë pensionistë të vetmuar dhe që nuk i kanë fëmijët në të njëjtën qendër banimi urbane apo në të njëjtën njësi administrative, do të kujdesemi ne. Siç po kujdesemi pa pushim. Do të kujdesemi ne me ekipet tona në territor që t'ju bëjnë pazaret, që t'ju çojnë ilaçet dhe që të bëjnë për ta atë që ata kanë nevojë. Nuk do dalin më pensionistët në rrugë dhe ata që do dalin sigurisht që do të jenë të penalizuar. Sikundër, edhe njëherë tjetër, është vetëm një antar familje për të dalë për pazar, ndërsa antari i familjes që shkon në punë ka autorizimin që disponon tani dhe do të vazhdojë të përdorë të njëjtin autorizim. Sistemi është i tillë që nuk mund të kërkoj leje për të bërë pazar më shumë se 2 antar familje, dhe mira është që antarët e familjes që shkojnë në punë kur kanë mundësi të ndalojnë për të bërë dhe pazarin, kur s'kanë mundësi del dikush tjetër, por ama gjithkush duhet të ketë në telefon atë leje që ka marrë në mënyrë që policia ta konsiderojë një qytetar që është në zbatim të ligjit. Ky është sistemi. Ndërkohë i kam kërkuar kryetarit Bashkisë të Tiranës që nga ky moment dhe deri nesër të mundsojnë ndarjen e të gjitha tezgave në tregjet e lagjeve, që të mos jenë më të grumbulluar të gjithë në një pikë, por tezgat të ndahen në distanca dhe pazarit mund bëhet pa që në detyruar të futen të gjithë në një kanal aty për të marrë ushqimet. Besoj që nga dita e nesërme, ky ndryshim do filloj të jetë i ndjeshëm në tregjet e lagjeve dhe ditën e hënë të gjitha tregjet do të jenë të tilla. Ashtu sikundër, e të njëjtën gjë i kam kërkuar edhe të gjithë kryetarëve të bashkive për tregjet në qytete, që duke u shmontuar përkohësisht për të ndarë tezgat njëra nga tjetra për të qëndruar në distancë, do të lehtësojnë shumë edhe procesin e blerjeve, por do të lehtësojnë mbi të gjitha barën e rënd të një lufte që zhvillohet në çdo hap, në çdo minutë dhe kudo ku njerëzit për një arsye apo tjetër janë të detyruar të takohen me të tjerë në të njëjtën hapësirë, pra të kenë të njëjtën hapësirë që ndajnë me njëri tjetrin. Kjo është për sa i përket lejedaljeve. Shumë shpejt, Akshi do të na vërë në dispozicion edhe një video shpjeguese që ne do ta publikojmë dhe ta shpërndajmë në të gjitha mediat që besoj do kenë mirësinë ta publikojnë në mënyrë që të gjithë të mund të informohen lidhur me këtë. Dhe e fundit që kam përsëri mos më çoni numra telefoni në Facebook për të gjitha problemet që keni të jetës përditshme dhe që kërkoni një ndihmë caktuar për një arsye ekonomike, për një arsye shëndetësore, për një arsye tjetër, për një arsye lëvizje e kështu me radhë, përdorni kanale urgjencës në platformën Shqipëria që duam.al. Sado që unë jam shumë i vëmendshëm ndaj komenteve në Facebook, janë me mira, nuk i lexoj dot të gjitha, nuk i ndjek dot të gjitha. Ka plot raste që komentet dhe kërkesat përmes komenteve dhe numrat humbasin, i merr lumi i madh i rrjetit social. Ndërkohë që nëse çoni në kanalin e urgjencës, sot e kemi shtuar akoma ekipin e njerëzve që bëjnë telefonata dhe do të telefonoheni nga
se cili prej antarët e ekipit në emrin tim për t'ja sqaruar ato që keni nevojë dhe ne do t'jemi pranë jush deri në fund.